Përshëndetje miqe dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Kësaj here kam vendosur të gatuaj një recetë tradicionale. Ju e dini që unë her pas here i kthem recetave tradicionale. Edhe e tillë është edhe receta e sotme. Kam vendosur që të gatuaj tas qebap. Por le ta ndjekim së bashku recetën. Për përgatitjen e kësaj recete, na duhen 500 gram mish ose gjysmë kilogrami, 2 kokra qep, 1 lugë gjelle me miell, 2 lugë gjelle me salcë domate, pak vaj lule dielli, pak piper pikant, na duhet krip, piper i zi edhe 2 gjethe dafine. Gjë e parë që do bëjmë është të presim mishin, dhe presim në formë 4 ore kubike si t'ju vi për mbar, në copa të vogla. Në fakt, mirë është që mishi të pritet që kur është i ngrirë se pritet më kollaj, po unë duke qënë se isha në punë dhe e kisha nxjerë më herët nga ngrirja, duhet ta pres kështu, po s'ka gjë. Mishi, unë gatuaj gjithmonë me mish viçi, sepse mishin e derit ju kam thënë që nuk e ha. Duhet thënë që tas qebapi në fakt është një nga gjellët tradicionale shqiptare. Bëhet shumë e shishme. Po i largoj pjesën e vjamit. Presim edhe copat e fundit të mishit. Tashmë do vazhdoj me prerjen e qepëve. Unë pasi preva mishin, lava edhe drasën, ndrova edhe thikën. Qepët e presim në këtë lloj mënyre, as shumë të vogla copat, as shumë të mëdha. Kemi përfunduar dhe me qepën tjetër. Edhe hedhim qepët për të skuqur. Fakt në qoftë dëshironi mund ndihni qepët, në qoftë mund të dëshironi mund të skuqni pak mishin. Unë preferoj që ta nis me qepët e më pas të shtoj mishin. Gjithmonë kështu e kemi pas gatuar në familje. Tash mund dhe vaj edhe ka filluar që të skuqet qepa. Do e lë edhe një 2 minuta me temperaturë të lartë edhe më pas do t'i ullë pak temperaturën. Do të thënë që tas qebapi është një nga gatimet tradicionale më të thjeshta për të gatuar, edhe që nuk ka shumë përbërës. Kosteja e vetme që ka është vetëm mishi. Nuk është se do shumë mund. Kini kujdes kur skuqni një qepën, që t'i rini në koka në mënyrë që mos të digjet. Unë prandaj e trazoj vazhdimisht, të zbutet edhe pak edhe do t'jec mishin në mënyrë që të skuqen njëkohësisht. T'i ul edhe temperaturën. Kaq është skuqur mjaftueshëm, tash mund të hedhim copat e mishit. Okay.
edhe vazhdojmë që të trazojmë. Sa po e smishi në fakt, fillon e ndihet ajo aroma karakteristike e mishit të skuqur. Do t'i ullë pak temperaturën, ka ndër momenti. Edhe vazhdoj që të atrazoj. Ndërkohë që janë duke u skuqur, do t'i hedhim pak krip. Edhe vazhdojmë që t'i atrazojmë. Në fakt, kisha kohë pa gatuar tas kebab. E duke qenë se hyri dhe vjeshta, tashmë është një gatim që është tamam për të konsumuar. Dua të them që në fakt i gjithë sekreti i gatimit të tas kebabit është skuqja sa më mirë e qepës me mishin, në mënyrë që qepa të zbutet ashtu si që duhet, që në fund të recetës mos të ndihet fare që ky gatim ka qep. Ndaj duhet të atrazoni vazhdimisht. Unë i ngrita pak temperaturën, po do t'ja ullë edhe pak. Duhet të keni një qik vëmëndje të receta në mënyrë që mos kjo digjet. Ta që është një moment edhe ju prishet komplet shia e gatimit. Do edhe pak fare. Edhe kemi gati që ta lëmë të zihej më pas. Tashmë është skuqur edhe qepa edhe mishi. Kuptohet edhe në momentin që fillon edhe yndyra shkëputet. Në këtë moment unë do t'jep një selfi udhër. Do t'ja jep kështu në mënyrë që ta largoj më pas, sepse thjesht e dua sa të lëshoj atë aromën se kjo jep shije. Tashmë ka ardhur momenti që t'jevim mjellin. Veta skuqim pak edhe me mjell. Vazhdojmë që të atrazojmë edhe pak me mjellin, ndërkohë që temperaturën ja kam ullur në minimum. Ka ardhur momenti që ti edhim salcën, por fillimisht unë salcën do t'a ulloj me pak uj, me pak uj të ngrot në fakt, se edhe uj që do t'i edhim tas kebabit duhet jetë i nxet, pasi gjithmonë mishi i skuqur do uj të nxet, që ta keni parasysh. Në fillojmë ja edhe. Përzime salcën, do t'i edhim pak piper të kuq djegës. Pak piper të zi. Edhe gjëja e fundit që do bëjmë është t'i edhim ujin e valuar. Do t'a përzdiem mirë. Unë jes rreth 1 litër e pak ujë. Ndërkohë që jes ujin edhe
E të razoj. Jedhim 2 gjethe dafina. Kush dëshiron edhe mund të mos jedh, por receta tradicionale kështu e kërkon. Do t'jedhim edhe pak kri. Edhe do t'a lëm të zjej për disa minuta. Derisa lëngu të filloje të trashet, edhe të asqebapin e kemi gati. Dhe të asqebapi ka përfunduar, unë po fik vatra, edhe do t'a bëj gati për servirje. Ja dhe të asqibapin e kemi gati, ka zjerë ashtu si gjduhet, është trashur sa gjduhet, është bëri mrekullueshëm. Edhe mishi ka zjerë shumë mirë, është bërë pak pikant, fix, si që do receta. Së bashku do të shifemi në recetën e radhës, si gjithmonë mos harroni të klikoni subscribe, ju përshëndes!